Për shëndetje njerë, se janë i këthime një video trodhës. Këtë her jena në studio, edhe jena me sugjën, dullën, me senë Flotën. Qa kina me bërë sot? Bashkë njësë në kafë. Për fakt, qa kina me bërë sot? Challenge shumë i mrekullue shumë. Ator, apo, ator, po. Para se me njësë videos, unë e vesh do shta... Ator, nuk qëllja. Qëllja dhe? Para se me njësë videos, unë e vesh du premtimin me mojqë. Ju kina thonë kur në shkyni mesajë dhe kur shkyni komente në YouTube. Ja u lezojnë a emrin. Komenti për sot, fakt, mesajë për sot, është i shkrum nga qani.a.a. Alko, bravo të koft, lëshko. Në knaqe me këto video, ma i mirë jeve, zhvazhdo Loçko, mos u nalë, përshëndes nga Preshejva. I përshëndes me ketë Preshejvar, që që falimderit për supportin që përna ebni, adhe nëse doni adhe ju që mesajët e ju e mu ledzu në video në tonë, atërës, në boni follow në Instagram, Aleodi Mustafa Nime të Vladauti, adhe në shuni mesajët, ja u ledzojmë kada kada në ketë, kisme. Ti a kime ledzu? Masa nejna dhe ledzu. Une e kam jene ledzu. Zdi me lezu, leve se zdi me lezu. Železara Spitboy. Gori, shti, shkallam shpuna. Në live stream ju shumica piu e ndështaj, din e kina gjit me këto kushështësia po këtë content e kina këtim video. Këtu pra i kam... Unë së këmë lidhë, asë një së këmë patë e lidhë. Së lidhë, unë e kështin kone, ja u shpjegoj. Këtu i kam 100 euro. Original, ja. A shko, që një me? A, do mi bru. A, do mi bru. Qer, 100 Kështë shumë e thjeshtë të loja. Une kam im shef ku do në studio. A dhe mi koq. A dhe mi meri, bravo. Kam im shef ku do në studio. 100 euro. A dhe ju të nimi gjejtë. Tre loja kina mi lujtë. Kushtë gjejnë, du të me të dhe 100 euro ti. Ngori, ngori, shti, ngori. Për shemu, lojën e parë, i ki gjetë ti 100 euro, shemu, i merë. Lojën e dytë, i ki gjetë ti 100 euro, i merë. Lojën e drejtë, i ki gjetë 100 euro, i merë. Tre lojën kanë mullujt. Mirë po, ti kur ta gjesh, ju të ditë kur se gjeni, qka botë? Në lojën e që. Jo, jo. A, gjenit, jo, jo. A, e mamen kur matur kur kem. Bezbolli, bezbolli i haqijës këtu. Trejat memoria. Memoria. Bezbolli e këra këtu, e lo këtu mës ta përdojnë se ndështë ta të këtu. Shumica që e këtë parë këta, mës menoni që një menuk dhe. Valla, përshem me ta fu, që është të për para. Mikrofoni shka kështë në video. Një menuk është qëtë se. Ose memoria pa të këtën pa këta vajtën, të të njështë demonstrata. Ska një dhe, mës o mirë një me bezbollin të, juve ju marrë jashtë mundësisht. Ajde, në tim shefi parët. Inshallah kalen e mirë. Hajde, çat të jashtë. Kushin e pari. Kushin e pari, apo kompania? Jo, jo, këtë bashkë keni me ije. Këtë bashkë. Ama jo, prete kam një pitje unë. Pitje e kam. Për shembull, tre loja thave kam ulit. Në qëse i gjenë për shemë në serit të trija 300 euro i mërë. Aaaa. Së përnojshëm që të mund. Gazda, zvisën të mund. Të doshtë një pëshef që të se. Kurën e kumës. Si shkon me njërë kërkujt. Qëtu mujnë më konën. Jam t'i pëshef. Qëtu të bërë. Trova je shilt, një qinshët të shilta. Nuk binë si, i sholas binë si. Hajde li, hej! Shtihini mrejna, edhe vesht ju kalzoj. Se normal që i me timer është kelloj, se mi u lanë të antratë normal që i gjeni. 5 minuta keni ko, për rundin e parë. Kur, se këmë një, të bëne që është atë cilë? 2, 3, filloj. Këmë bëne më prank? Qa do një bëni shti? Edhe një sen t'ju kalzoj, të që kjo pjesa që kënej s'janë, se unë e do një qëtu. Okej. Këshira me një mejti, mirët me platrë dhe lëshë. Si dullës këtë jala është kartën. Oh! Wow! E nëllë video për disa sekonda, vetëm se du mja u shpjegu një detalj që e vrejt e adhone tash. Nëse e vrejt një video, një me ti tankohen për lunë me flatrën. Në fakt, pengus flatrën. E tash e kuptoj që një me ti ka menu që une 100 euro i kumë shef në puplat e flatrës. Haha!
Qita kishtin pak të të bëhet copa? Besoj që i ka shtime në event interesant pak, se besoj që i ka shtime të shumë. Që ishtë? O, dullove, t'ka hije për polic me dullove. Që, po, pre tres ma bo një shpije, hej. O, dullove me i prejki, hejki, në qënjërë t'i këshinë në qënjërë. Suja, sa do pak e ka lutje, di do vejti, kam su do vejti. Ja, së mund. A kem shetë në arë, me suju, kërë gjithë, a kem shetë? Ja. Një minut të bo. A mund muhën të ti? Jo, jo, që shtë nëjësion, valla. Të ti, a jo? Jo, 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 s'jo. A dhe një sen të adini, përshemë në rundin e parë, nëse si gjenë kërkosh, rundin e dytë qkojnë asë. Tre rundave që kanë bëjt ujtë. Jo, ka në marë bashkë qa shletë me gjithë. Një minutë e 4-10. Bilem duke t'i kumë hau shumë 5 minutë. Njërë, dhe në shumë 6-let. 3 minutë atë du t'mi hau. Gjej da të shkosh të 5 minutë. Ani me ta, a s'ka në lep një gjejta? Po, unë nuk e di për shumë. Ti dush me gjithë pare me papagallin mirësh. Ka dhe qka me papagallin? Mësë që ka hëngër papagallin, Lime? Vete, vete, se t'kallëzëm dush. Papagall! Mësë jëngër dhe helbet. Ja ma shëtë se unë, jam i hëngë që dërë është pak në sëndë. Kërë është i përgjërot një unë? Osa i qitri. Ja! Algoat, ha? Ti më përzej. A s'ka më vëllai, s'e vëllai bile kum shej, s'e rëzish të kam i kum shej. Tamam. Dullo ti e gjeta? Ta o zëj, më se më të shupë. A e gjeta? Dullo, ti a 50 euro veç më se gjej. Alla 20 sekunda, bon 4 minuta. Njerë si janë të lipë të si cia këtu, aman, nuk o punë mi gjithë, se e po t'ju ku i kumë shefune. E deni ose edhe unë jam një farë matë shoki, nuk i lone, për si e faqë e 100 euro t'i hupi, se 100 euro, zot, 200 kg buk i blejnë. Shumë, lejnë që t'ven 5 runda, 5 runda, s'ta të më duke që e gjenë. Ha? E dhe 40 sekunda. A kur ta shifni se? Ku a ka? Se, në qëfar vejni? Janë ka unën, kini mu habit. Edhe 30 sekundë. Rëndë dënë qëtë edhe qëkënej dhe me. Tero ti, dhej dullës, dhej të sëgjukit, përvejti me zve, dhej shkallë dhëmë kuj. E që e sëmë që si arropë këna edhe? Dhe që arropë, unën e një këkrije. Edhe 15 sekundë. Ja, gjyshës. Po, duke ishe ma shumë se një bërë dajmë do t'i shkështë. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ti ka gjegu në sejnë qëve? Jo, jo. Shtu ishin ka, ti marrë shta, ka të një marrë? Meri, tu ja të ato. Pra, njerës, rundin e parë që ku i kini posë. Bravo, bravo, mire thamë Allah, kini mu habit. Meno që e ka nëmë maranë se qashë. Ajdi qka, zdojsha vla t'i qeli, këtë të pikat, këtë cënë, se dojsha, e ke përnu shumë zora, ma nuk e përfarnu shumë zora. Ajdi qka, o menu. Qa ka menu, eko, ngo mu, te publika. Ajdi qka, ki ka menu, që ja ka dhon paret mi hangar, ta t'shtipe. Menu, menu,
Se je, vera, vera, vera. Flotë, s'ka minu që nëjë të gjemë. Që të e begim ma me të pagallin, e vega, musik i ëngër ti helbet. Ka bujt me jashti këtone. Po, sa e budonë. Tardishi e ka pas ndohë një plan me, a ke pas një plan? Jo, pa shkaj, jo. Se me se e ke bruk të me moqë. Jo, valla, bile, ku marrë vish për me moqë. A, vish me moqë. Valla, une, se derin shtaj se ka pru as njerë flotërën. Edhe menimi e, vash, ma se mu shkojta statuti. Statuti, statuti? Litoroja, mërë me. Tatuti, tatuti, a dish ka thotë? A dish ka thotë? Sekunditë se çe se del, sekund pas të mën me çe. Parki pa plan e ka pa. O do do. O do do. A dish ka? Çani çe na roblesh ka dush. Faleminderit. Për një minutë. Bravo. Për një minutë. Është po gjare, ha? Oh, ai. La sa, ai vëmë demonstratën. Ta të një shkojna. I na kon bash. Rundën e dytë. Çele ket. Kemisht një mërë. Ma jo se shifët e nga ka se qëtës kurën e kurës së në gjithë. Ska më të dikdo maj. Pitje, ti duhet mos të përgjigjesh. Po, ama let se pas da maran. Çka ta marrën ti? Pak maran. Okej. Hajde. Flatra, mos gallzo. Arë, mos e ka ngraj. Hajde, pingo, hajde pingo. Hajde pingo. Hajde, hajde. Ne merr. Ne merr ka të përsëris. Start. Hajde, mos e gjej. Hajde, hajde, hajde tani arkin ama provon. Ali provoj ti, s'ka problem. Njerëz të nderuar të respektuar, ju e pa se ku i kum shef. Unë këto tash në klipin si të mi gjithë halal dhe kanë si jo shkopin e bezbollit haqjijës ka kria kur një natë lartë në gurbet në telefon një shok po më thret la ka nevojni për një riparim kjo për shka? Kështë minë shka telefon një shok po më thret Se ta ke dhanë shtu jo, apo? A kena dhe ishte shtu? Po, këtë do njështë? A di shka puna? Se ato e din ku ko, edhe kër një shoj një e qash glupa që një qishkë një përreth edhe si din një ko, që nga që ti me kesh, ma shumë ti. Dulloj, di ku janë? E di ku janë? Në studio janë. Në studio janë? Po, ma, më falja, ma s'ku një kam dhullu dhullu të. Se jam pak 100 euro në të sotit, 200 buki blej. Qile, nga duhet më kam? Që kjo loj, nuk i shkon, qa që letë sa e ku me nuk duhet? Ej! Nuk duhet t'i kjo hungër ti! Nuk i shupajt? A faj një me t'i kjo hungër? Me nuk jam një t'i platër që... Që t'i ka në pak si e shtipt? Së më lindo. Ajde! A ka nga me 50 euro? Ej, pak si e shtipt, së më lindo. Kjo e në gjitë bele pak. Idi ama, kjo pak si e shtipt. Pa, pa, e fikë ditë, kuptoha, kuptoha. E, pa nevoj e këpë më t'i Një me ta mujt e loq. Dë minuta e mbo. Kur u banë dë minuta me na? Dë min. Petë hejna sa. Hej, Bronan! Aj, dë virve! Bronan, sa për pak. Nazer. Po çe vizioni jot. Po çe vizioni jot. Ama edhe ti dëllo. Vot, ne më ba, bëson diçka, a bëson diçka. Pasha dinë i mon, ta kisha ngul rudin di kisha i hup 100 euro. Ai she. Ai she ku i shkoj me ndër.
Te kjo. Me hapën. Parat duhet mi besu veç vetit. Ndjenjave tua, jo ndjenjat e tjetër kujt mi lu. Nimet ti mduhet ka bakalan jetë e gjejtë, sa e mte, po? Ama shumë aferi, ama nuk i ala ofa. Qo është qëllimi njerës, mja hup orientimin. Jo, s'ka më, s'rështë. Jo, prita mos përbon me naj vetëll, me naj sinë, dishka. Në telefon, një shokon, se o shok, ti po me ndu. Edhe një minutë, jo, edhe një minutë të 20 sekunde. Një minutë të 20 sekunde. Po, po, mërë një lepë një, shka të një boni. Bire, kini drejtë dhe mi rëdzu sejnë. Kina drejtë? Po, po. Edhe një nërëzë kështë. Dullo, këshirë, këshirë se ndështë të dalin, edhe një minutë i ki. Këshirë se për dalin, ndështë të pështë të dullo. Ja, mo. Me një vend s'ka. Tuku. O, ty, për ju të mirë ka nikon me gjejtë sejnë, be. O, shumë. Më zvetë. Bije të bëjë që 18 loja mi bostë të në gjenga. Se duku cilur pa në lesha ku më lipës së një bjebës. Jo, jo, për shemot. Se ka edhe 20 sekunda, edhe 22 sekunda. Kur të kalzojnë fund ku janë, ku të që ditë. Edhe 3-2 sekunda. Edhe 10 sekunda. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Ti... Zemrën ma ki koqitën. Kërë kom pek gjubrët. Kërë ja ki bo qështu. Se këshirë e ku shifën përët. Ku janë bre? Që? Ku janë se nërë përna? Lekjetë. I kom lip që atërë. E ndjesha nërë që kam i lip dikun kam i përës. Ti kërë ja ki bo me blitë. Edhe kërë më kitonë, ka nevoj për riparim komitetit ashtë i gjejte. Ama nuk besova që i e qaq që si shë. Une besohet nëse ishte ati nuk kemi shti ku me ditë sa fail, se pas ta minut që mund me hije qash fail dhe mos ma zumrat shumë ftisht, se e kam minat, e kam zumrat ftisht, e kam minat. Se që që është? Dilo e është. Lej këtër se da upi trogë e nga për. Ma këtër memorin e... Ajde, shti që këtër. Shti 63. Protestat. Shti protestat e 63. Ditën e flamurit. Morite në shumë. E, qëtaj tjerë ma kam qu, em këtu, em këtu. Em këtu, em këtu. Hajda, po danë. Dili, e funda loj është. I shala për të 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 leoj. E fundi të ej, qëtar kam im shejt pak ma let. Ti s'ka përmi të rëvicën? Hajde, pak ma let kam im shejt. I des, e që ku mbohet. I thira, mrejna thash, ej thash. Ta dini thash se pak palida ato dollë video thash se që tre runda së një të gjejtën edhe i kalzova thash qëtu ka me më shef qëtu ka me më shef thash edhe në ta gjejt dikush thash se thash s'ka kuptim tre runda mës me gjejt a faj thash me qëllim kështu që t'ja u buj prej se që ati nuk kam i lonën ploni është a ga dull një gjejt parët se që ashtu një thash thash dulla thash qëtu ka me më shef thash lep një qatë i parë, thash, ka fundi, thash, kur të bohën minutat, ka fundi, thash, mundoni me gjithë, thash, qatë i kam i lonë parët, a ma fakt, kam i mshirë, kitë që të rëkushti. Qatë kam i mshirë, du më thonë, kjo është pak mini prank. Këtu s'ka minuta, s'ka ku gjose, prank e më të bohë. Hajde një ej! Ale shkaj me njerë, me njerë shkaj. Ale shkaj. Qa që ty me njerë? A është zora, ale ma zorë? Êshtë shumë letë që këtë herë, se... Dhe me thonë, mujni me gjithë, se më dhim të dy runda, dhe me thonë, së në gjithët, të të rundë. Kini përë gjithë. Beson që ma zorë që një jakë, shtaj është. Ti duke të letë, ama vla. Ale, këmë flue. Ka funi nuk hajte keqe, me në një mutë, me në kaldu ku më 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 më
Veç kalcan, te flotra, mëza, ata tu ti flotrën ajo. Ata tu ti flotrën ajo. Mësë tu të flotrën, se ti lera atë flotrën. A me telefoni? Si du shë atë lo? Zip se më në që që të ardu, ma të gjë. Që ardu? Se ti në unë nëse se më të gjë. Ave, Sony PlayStation, be! Kam loj, be! Në zero, pa që zotin. E, si ti e po? Që, edhe Slovaki, që ke Slovaki? Që ke dhe Slovaki, ma më teke, që pas kom një? 3 minuta, o bërë. Së bërë? 3. E. U me gjejt, ashtu se ashtu se njëm të gjejt, dhe edhe bare t'i shka përë nësi ku. Por vetë se lejt rraski ku gjojt ka me vetë. Ku e kini me atë ka dhashin e vogël? Të di. Në që pak nga e duhen. Uat du, lep që të rëponë, lep të tonë. Ade, lep maj si qatë. Ale, një minutë. Kuru, bomo me ka të rrë dhe qa shpejt. U bonën be. A më dhe të pas kalon të të herë? Sa sekunda ka vërë, sekund mitë? Ku ka vërë në pak shio? Qate, skana. Qëli, qëli që qatë qatë ime? Valon. Që të këshiri? Ja, valon. A, 20 sekunda. A, sara, këshira që këto? Me nani mu pak. Që këto kompitera, a këshira? Kompitera, a këshira? Këtë është të përsa që në më... Alko të ndihë, në vla... Ti, dula nga to! Jo. Dula nga to është... A, këtë ndihë që... Kua dula, dula e hangrën. Ku bërë dula nga to? Dula nga... Në sekundë e kanë bëjtë. Ajde bë t'u ma. Kaja. Qas me dojtë, me dojtë. Po pse e koqit veç që të odo? Jo një me pse kështë gjithë është me një? Qërë është me një me li, po du? Si nga këshirë, asë njerë. A që gjithë a këtë këshirë, që gjithë a këtë ashtë ta? A o... Që kjo... Gjë e këshirë, më që të të këshirë. Gjë e këshirë, po du? A di shka pula, me? Se prank e këshirë. A së se këmë ditë, la të është të sekonë. Që e me parët ku janë ati? Skanën, ja! Pa e këshira, be! Valla, ku këshira! A i shka... Une, kur dulli t'ju e kalzova, thash i thira njështë, thash tre runda se nga të gjetë mare dhe pi publikit, thash dullu se qëtu dhe i mqeqi, thash dullu t'i gjeja, edhe... E shë, dullu t'ishtë. Ama, e, ku t'pa e ti, dullu t'ka me gjetë, thash ma ke qepë me, edhe... Edhe e pa e, 30 sekunda se pa është dhe thash të gjetë, lipeni, lipeni, jo! O, dullu, që ishe hangre, vero? Së dhe gjejtë, vero? Pas shkoj ke me, jam zhjo, ne t'u afrujsh mi këtu, ne... Këshirësh me ti lip, alo, lip, alo! Nisë, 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 Njërë Njërë Pita klipi ishte kjo është përse të këtë përqyve Se nëre me bo like, subscribe a i tele Dume që të mesaj gjotin Pa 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 Dele dele dele
Domthon, N-viz, B-viz, G-G-B. Ke në siguri gazetbavës. Mirdit animet je më i mirë, mundesh më përmend emrin video nderim Beçiri. Do të shkoman të përshëndes, je më i mirë, zoti të rrit familjen të gjithë mirë në jetë. Llo tim flotra. Përshëndet. Njës, nëse doni edhe ju, domethënë më na përshëndet. Më na përshëndet. Nëse doni edhe ju më u dal emrat këtu në ekran. Subscribe. Bëni subscribe, na bëni follow në Instagram apo në Mustafa dhe në Metalla Dauti. Shumë të vogël po do. Në të kohë bëni like video, edhe shumë edhe komente, sa pik komenteve kemi më nxjerrë. Tash një teponi koment, çdo çim dut. Shumë edhe komente rreth video, sa të dalin edhe video çe. Komentet e juve në video të radhës. Mund të sa kum shek kamerë me kamerë. Hajde, kaloni mirë, na udhëroni mirë.